Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni: Si u bë milionere me pak të ulët gjyqtarja Makifetes Aliuka? Si u zgjodh ajo gjyqtare pa përfilluar kriteret për një pozitë të tillë? Pse qytetarët e Kosovës nuk do të mund të udhtojnë pa viza dhe vitin e ardhshëm? Kur është paraport të biseduohet për dëmet e luftës me Serbinë? Pse Albin Kurti e quajnë listën serbe formacion çetnik? Pse Kosova ka numrin më të madh të agjencive të pavarura në rajon? Si tentoi ta djegë me benzinë qytetar bashkëshorten e tij? Cilat ishin raportet e mbretëreshës Elizabeth me Margaret Thatcher? Nesër është shtojtja e sportit me materiale interesante. Loja e madhe shpërblyese feston dhe fito, 15,000 shpërblime i presin e gjuhës i Fatlum. Lexojini të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës, të përditshmën Kosova sot. Panshmëri, lexueshmëri, besueshmëri. Gazeta nr. 1 në Kosovë. Kosova sot.